Burri vret bashkëshorten me thik në qytetin e Durrësit, largohet me makinë. Një ngjarje e rëndë ka tronditur qytetin e Durrësit pas ditën e sotme. Burri vret me thik grua në zemër. Ajo është dërguar në spital, por edhe pas ndërhyrjes së mjekëve, ajo nuk ka mundur të mbijetoj plagëve të marra. Mësohet se viktima është Azbie Kuka, 36 vjeç. Burri vrasës është larguar nga banesa me makinë, menjëherë pas ngjarjes së rëndë. Policia po punon për kapjen e tij dhe zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje të rëndë.